Të dashur miq, jena këtu prap me mu me recetën e luleve të bardha. Këto janë lulë kamomili. Kjo recetë bëhet kështu. Këto lule shërojnë sehirllakin, fëmija që kanë sarillik, ja vnu këto të bardhat kështu rreth e mreth qëre, edhe me qëtë saretën e nuk edhe këta qështu të rëk, edhe qëtë saretën ja hjek edhe gjelbrimin këto, afrej, afrej, afrej për palëm, afrej, afrej shërë ma mirë, ja hjek edhe gjelbrimin kënina për rrethi, edhe jetë veç kjo kapsllëku e sareta. 12 copa që si, i merr i shtin në rjastik të bebës. Edhe ja le bebës në jastik, jo hjekët sarilliki. E burrat edhe gratë e mëdhej, ose fëmija mëdhej që e kanë që se sarilliki, e marrin kështu, i marrin që të lule, pret, edhe i ndreqin kështu. Qëre që i ndreqin? Këto është lul kamomili. Këto lule zakonisht bëhen tek njerëzit e ri që dojnë, personat që dojnë mu martu, me shpej dashuri, se a ke po kamomili thojnë është i mirë, është i mirë për jashtëqitje, është i mirë për flama, për antibakterial, për gjitha bakteriet, indër kortizone nervave trupit, është kamomili i mirë, edhe këtyne hershit teze kur kanë lujt, lulet bardha kanë dalë dhe janë kanë në mod, atëherë në Livadh, kur na bishin lulet e bardha në Livadh, s'moj ke kush më na i marrë. E di pse? Se janë kanë lulet e tona, janë kanë shenjta, me be më ta pa dikush një vargore të luleve të bardha pa vënu në krye, ti të ka shku edhe që të lule, pila tjerat, që të lule, i kina marrë kështu, edhe i ke vënu kështu të rak, nuset kur kanë shku këty në hershit, për me heshu nusën, i kanë ba mbretresha kurerore. Edhe do me thonë, që të lule kanë tregu dasmën, kanë tregu qiknin, nosnin, e krejt. Fëmija si i bajke 6 vjetë e gjys, nana ja ndreshke në krye, e bajke princesh, se o kanë mot këty në hershit princeshat mi vënu. Edhe, po kjo lule e ka edhe një veçori tjetër, se është shëruse, kjo shëron fytin, sepse bëhet çaj, çaj, kësaj lule tërët 21 ditë që kjo lule, që kjo lule për mami shembull, merret qitet në një tepsi, edhe e le në rhije e tërë për 21 ditë. Qëtë lule, mas 21 dite, e merr e shtin kjese, edhe ka qështon, dhe me thonë, i qetë sa ta kapin groshtat qërëk, edhe e qetë e përvlen si kur gjygimin e qajit. E me kollus, ja qetë valen, me kollus mas 2 ore gjysve, e pi, është lule. Oh, vallahi, nga shka, kështu s'kan më duket, jo s'pas kan, ama kamomil është e mirë, është bea. E jo që dëni me ndrejt që ta, është shumë e mirë. E kjo ishte receta e javës.